Regjia na tregon se kemi në linjë, urdhroni, ju mirë presim. Aleikum selam, vetëm ju lutem janë dalë një pak zërin televizorit ose largohuni në dhomën tjetër ose pak më larkë se televizionit. O, unë dëshirë që pa thëmë së e zhoma zha. Pak më nga dalë se nuk po ju në dëgjoj mirë, dhe njerë ju lutem. Unë dëshirë që ta thëmë së e zhoma zha, jam ka Mitrovica, jam 8 vjetë. E emri nga të regatë, lutem. Sumeja. Edhe ti Sumeja, masha Allah. Ishte një shikuese më parë që e kishte po të njëjtin emër. Po dëgjojmë me kënaqësi atë që do të na lexosh. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul li kulli humazatin dumaza. Alladhi jama'a malahu wa 'adda. Nga dalë, mos u ngut. Yahsabu anna ma'ahu akhlada. Kalla jayun bazanna fil khutama. Wa ma adraka ma al-khutama. Naru Allahi al-muqada. Allati tattali'u ala al-af'ida. Innaha alayhim muqsada. Masha Allah, Sumeja, shumë bukur. Je duke mësu në xhamia apo ndë një kurs? Në kurs të plakën vesa. Bukur shumë, se po shijet që ledzimi është e mirë vetëm, pak në fillim ishte një vrejtje e vogël, shpresoj që të vazhdosh kështu me mësimin e Koranit, deri sa ta ledzosh ato me përpikëmëri. Zotë i ruajt. A mu dhe me dhe motra ime? Po, dhe motra bën pa tjetër. Assalamu alaikum. Aleikum salam wa rahmatullah. Unë dëshira ta them surën Asad. Mir, na tregoj emrin ju lutem. Medina. Medina. Emri shumë të bukur paske Medina. Atëherë shpresojmë që edhe leximi do të jetë i bukur. Urdhra. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada adi lahabi wa tab. ما أدنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حملة الحطب في جيدها هبل من أسد. Bukur Medina, shpresoj që edhe ti me kohë do ta përforcosh edhe më mirë leximin e Kuranit, megjithëse leximi i Kuranit ka disa shkronja që duhet të kenë kujdes të veçantë.